ماشي، يا طب مصر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صندوق بمارم إن شاء الله دي صابر أمر وتلسيبة الله سبحانه وتعالى. هذا هو يشبه قوم إن الرازش تلسي الله الواحد هذا الوحدانية. فالواحد وش أمر الله وش بأمر الله الواحد كوس الوحدانية وش تلسية شدل بريكتي أمر ك الله سبحانه وتعالى تلسوت مكتا برمس قرآن والسنة. فالواحد وش نيا الوحدانية وش تلسية شدرغان سال الله وش نيا. فمن سورة النساء آية 37 الله قد إنما الله إله واحد. صد ورتيت الله وش بتم نيا الله يا ضرور كشك فبرتت الله وش بتم نيا الله فنيا يا ضرور كرسنا سورة غافر آية جاش تملت الله صوت لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. كنا يتقن بشتيت الله صنديم صد برانديتنا كيامات الله وان كت بيتيا masë të vdesin gjithë, thot i takon vetëm Allahot i cili është al-wahid, është një edhe është al-kahher, pra nga dhënimtar. Pastaj e dina gjithë do të lutjen ose dhikrin që e përmend një shpesh dhe ditës që unë transmetun hadithet shumë të sakta që themi la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahot i cili është i vetëm wahdahu edhe nuk ka shok. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dërgu muadhin në Yemen për mithir banorët e Yemenit që kanë qenë krishterë, mi bë davat mithir në Islam, pasi është transmetuar në Buhari, ka thonë feljekun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah ta'ala. Letë jetë gjëja e parë që i thirr ata me njësu Allahun subhanahu wa ta'ala. Me besu Allahun një vetëm, me njësu Allahun. Bayhaqiu në librin e tina e li'tiqad thot al-wahidu huwa al-fardu alladhi lam yazal wahdahu bila sharik. Thot al-wahidu është ai cili është i vetëm, pra i vetmi që është një, thot edhe kështu ka qenë, për kështu ka qenë gjithmonë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala thot ka qenë gjithmonë një unik. E thot bila sharik, s'ka dikush që është i barabart, që është i njëjt me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kështu thot Allahu ka qenë gjithmonë. وقيل هو الذي لا قسيم لذاته. Sot në interpretim tjetër i dietarëve kanë thënë se al-wahid është ai i cili veta e tij, qenia e tij nuk mund ndahet. Po çu shbesojnë shumë prej grupeve edhe ideologjive të humbura, për shembull çu shbesojnë krishterët që Allahu ndon në tre. Po al-wahid është ai i cili nuk mund ndahet, qenia e tij s'mund ndahet. Wala shabiha lahu, nuk ka dikush i përngjason apo i shëmbëllën ati. Wala shirik, edhe nuk ka shok, nuk ka ortak Allah subhanahu wa taala në sundimin e tina. Wa hadhihi sifatun yastahiquha bi dhati. Sot kjo është një cilësi që Allahu e meriton për shkak qenjes tina. Po përderisa është Allah, edhe është krijuesi, është absoluti, për sosën atë kjo është cilësi që Allahu subhanahu wa taala meriton në qenjen e tina, në veten e tina. Gjithashtu Sheikh Abdul Aziz Salmani në librin Al-Kawashif Al-Jaliyya thot mithlu sifati dhat, thot prej cilësive, mithalu sifati dhat, thot prej shembujve që të regojnë për cilësit e qenjes të Allahot është an-nafsu, pra vete Allahot qenja, el-ilmu, dija, el-hajatu, i përmen pra një numër cilësive, jeta Allah subhanahu wa ta'ala, dhe ndërtira thot el-wahdanijetu, që Allah subhanahu wa ta'ala është një, pra el-wahdanije, është cilësia Allah që del prej këti amri el-wahid, dhe që të regojnë se Allah është një. El-Gjelalu pasaj përmen madhështinë Allahot, dhe të wahi e leti letën fekuan illa, dhe të e në cilësi që nuk ndahen prej Allahot. Pra, kanë qenë gjithmonë me Allahon, në pa fillim, në zel, edhe do t'jenë, dhe të cilësi që nuk ndahen prej Allahot në pambarim. Allahot gjithmonë kanë qenë wahid, gjithmonë kanë qenë wahid. Cilësi tjetër Allahot është el-Waris, trashëgusi. Pra, në aspektin gjësor el-Waris është ai që trashëgon. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala përshkruat edhe cilësot që është el-waris. Edhe kjo pohohet përmes Kur'anit Allah subhanahu wa ta'ala.
Shumë për djetarve e luaris e kanë logarit si emrët Allahot. Po jotëm si cilësi, mirë po dhe si emrë. Në surën Marjam, ajeti 14, Allah thot, inna nahnu nerithu l-ardha wa men aliha. Thot, vërtet, vetëm ne jemi ata që e trashëgojmë tokën dhe çdo gjë që është në të. Po ne jemi ata që e trashëgojmë tokën. Po i lejna jurgjohun, vetëm të këne do të kthehen ata. Po mos, Allah subhanahu taala është ai që e trashëgon tokën dhe çdo gjë që është në tokë. Po të Allahut janë to dhe të Allah mbetën. Kurse në surën Hijr, ajeti 23, Allah thot, wa inna le nahnu nuhi wa numitu wa nahnu l-warithun. Thot, vërtet, vetëm ne jemi që dhojmë jetë, edhe sjellim ose japim vdekja. Wa nahnu l-warithun, edhe vetëm ne jemi të rëshëguesit. Po kështu e përshunë Allah, subhanahu taala vetën e ti. Mirë po që është kuptimi e l-warith, kjo cilësi Allah, subhanahu taala, al-Azhariu, në librin e tij të Dhëhibul Lugha thot el-warithu sifatun min sifatillah azza wa jalla wa huwa al-baqi ad-daim. El-warith është cilësi prej cilësive të Allahut azza wa jall, thotë edhe kuptimi i saj është i përhershëm. Pra ai që mbetet përgjithmonë. Pra el-warith kuptimin e ka i përhershëm, pra që Allah subhanahu teala kur nuk zhduket, pra Allah subhanahu teala kur nuk vdes, mbetet përgjithmonë. Përkundër krijesave të cilat vdesin, shkatërrohen, zhduken, edhe Allah subhanahu taala pas ai trashëgon, pra çu shkën ai tokën, universin dhe krejt mbetet atina. Po kur kush më nuk posadon asgjë. Gjithashtu edhe Bejhaqiu në librin e tij Al-I'tiqad kur fol për emrin tjetër të Allahut që kemi marrë me Al-Baqi, thotë huwa alladhi dama wujuduhu. Al-Baqi është ai kuptimi, Al-Baqi është ai i cili do thotë ekzistenca e tij na është e përhershme. Ekzistenca e tij është e përhershme. وَالْبَقَاءُ لَهُ صِفَةٌ قَائِمَةٌ بِذَاتِهِ. Kurse thot, el-beqa është cilësi që qëndron në qenin e Allahot. Pra që Allah gjithë mund ka qeni përhershëm. Thot, pa fillim dhe pa mbarim. Thot, وَفِي مَعْنَاهُ الْوَارِثِ. Thot, në këtë kuptim janë edhe cilësia Allahot e lëwarith. Po kjo cilësia që është me neve. Po në këtë kuptim është dhe cilësia Allahot e lëwarith. Pra që Allah subhanahu wa ta'ala, si cilësi tina ka përhershmërin. Pra që gjithmon, Allah subhanahu wa ta'ala ka ekzistuar dhe do të ekzistojë. Pa fillim dhe pa mbarim. Cilësia tjetër është el-wasi' wal-musi'. Pra që Allah është el-wasi' edhe el-musi'. Pra Allah subhanahu wa ta'ala cilësohet me këto dy cilësi, el-wasi' wal-musi'. Edhe kjo pohet me Kur'anin dhe Sunet. Kurse si emri Allah është el-wasi'. El-wasi' është emër i Allah subhanahu wa ta'ala. Çka thot Allah në surën Bekara? Ajetin ishë në 15, inna allaha wasi'un alim. Thotë vërtet Allah është wasi' edhe i gjithdishëm. është wasi' edhe i gjithdishëm. Na që dhe mishë të përpërkthejna, njërë që me kuptu ma mirë se qka është, pa për fjallë e djetarë, qka është kuptimi këtë amret Allah. Allah është wasi' alim i gjithdishëm. Gjithashtu në surën An'am, ajetit 10, Allah thotë, wasi' rabbi kulle shejin ilma. Zotim ka përfshi me dijen e tina çdo gjë. Zoti me dijen e tij ka përfshi çdo gjë, pra ka përmend këtë cilësi, wasi'a. Pra qëllimi është se me dijen e tij Allah ka përfshi çdo gjë. Në surën Dhariyat, ajeti 47 thotë: "Was-samaa'a banaynaha bi-aydin." Sotë dhe qiellin ne kemi ndërtu me fuqi, me forcën tonë. "Wa inna lamusi'un," dhe ne e zgjerojmë atë. Dhe ne e zgjerojmë atë. Pra kjo është kjo cilësia e Musi. Pra që Allah e zgjeron. Allah i zgjeron disa për i gjerojnë, këto e përmën qëllin. Qëllin e kemi ndërtu me fuqi dhe ne e zgjerojmë atë. Argument për sunetet është hadithi që transmetohet muslim. Pra është hadithi gjatë cilën e dim gjithë, ose kemi dëgju për ta, që njerës të parë që Allah subhanahu taala i gjykon, janë tre, që i mërën logari. O djetarin, ato që ka luftu për hirtë Allahot, ato që ka luftu dhe ka dhonë shpirin për i Allahut, edhe ai i cili ka dhonë sadaka shumë për i Allahut. Mes tjera që thuan këtë hadith, thot, pra hadith e vazhdan, thot, ose fillan, thot, inna awwal an-nasi yuqdha yawm al-qiyamah, njerëz të partë që kanë më gjikun ditën e gjykimit, thot, kur e përmend këto që jep sadaka, thot, wa rajulun wassa Allahu alayhi wa ataahu min asnaf al-mal. Thot, edhe një njeri që Allah ja ka zgjeru pasurinë. Pra e ka zgjeru pasurin, i ka dhonë, thot, për gjitha llojeve pasuris, për gjitha llojeve të mallit.
Kjo është njëri parë që ka mu gjyku, thot, ditën e gjykimit. Kjo është pra e argumenti për të këtë cilësi të Allah subhanahu teala në këtë hadis. Gjithashtu në edim në duan që e bojna për gjenazë, ndër tjera që ka thuhet aty për shkak Allahu me gfir lahu warhamhu Allahu fala mushiraya wa'fihi wa'fi anhu fala ato, do fala gjenazat, po tu akrim nuzulahu. Edhe ndëroje pritjen e ti. Po kur të vjen të ti ndëroje ato. Me këprite. Shtu lutem ne për ato që vdes, pra namazin e gjenos. Pasaj thot, u avasi u mudhe khalehu, edhe zgjeraje vendin ku ka me hyaj, pra varin e ti. Zgjeraje vendin, pra varin ku ka me hyaj. Uasi, kjo është cilësi Allah subhanahu wa taala. Ne lusim Allah me këtë cilësi. Në këtë hadith e transmeton muslimin. Pasaj, duaja vazhdon deri në fund. Ibn Kutejbe, në librin e ti tefsir, gharib il Kur'an, thot, wa min sifatihi elwasi. Pi cilësive të Allah të është elwasi. Edhe e sjell në një prej kuptimeve këtij emri, thotë wahu al-ghani. Al-wasi' është al-ghani, pra i pasur apo i vetëm mjaftueshëm. Po si nuk ka s'është nevojtar për të tjerët. Wasa'atu al-ghina. Kurse thot fjala sa'a, që vjen këtë kuptim është pasuria. Po se vetëm mjaftueshmëria. Pra që Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë s'është nevojtar për askën. Gjithashtu qawamu sunna al-asbahani librin tin al-hujja thotë al-wasi' Pi kuptime që këti emrit Allah të luasi, thot, wasi atë rahmetuhu l'khalqa e gjmein, pra aji cilë mshira tina i ka përfshi krejt kryeset. Mshira ti ka përfshi gjitha kryeset. Wa kile, thot, një kuptim tjetër që ka dhonë këti emrit Allah, wasi a rizkuhu l'khalqa e gjmein, është aji cilë rizku i ti, furnizimi ti ka përfshi gjitha kryeset. Pra Allah nuk e len askën pa rizk. Gjdo kuj Allah subhanahu teala ka caktuar rizkun edhe furnizim. Prandaj thotë la tajidu ahadan illa wa huwa ya'kulu rizqahu. Prandaj thotë nuk ka mundësi me gjet dikon veç sa i ka hungur pi rizkut tina. Wa la yaqdiru an ya'kula ghayra ma ruziq. Thotë nuk ka mundësi me hungur diçka që nuk jep rizq Allah. Nuk ka mundësi me hungur diçka që Allah s'ta ka pa rizq. Po vetëm rizqun që ta ka dhënë Allah, që ta ka caktuar për ty çato ki me hungur. Nuk ka mundësi të thonë me hungur rizqun që Allah s'ta ka pa kader. Rizqun e tjetër kujs nuk ka mundësi me hungur. Sa nuk është rizqut. Për i haqiju në libre e tina e lihët e kanë, thot, elwasi, pa e pësil një kuptim tjetër të është të jamrit Allah, thot, elwasi është hua l'alim, thot, është i dishmi. Fe jurë gje umanahu i lasifet i ilm. Thot, prandaj, kuptimi këtë jamri këthejet edhe referohet cilsis apo atributit dijes të Allah, s'fantan. Edhe, thot, wakile elgani, kuptimi tjetër është që e përmanë më mëllartë është që elwasi dhe thot elgani. Alladhi wasi'a ghinahu mafaqir al-khalq. Sot al-ghani është ai i cili po jon kuptimin që tha më herët, që është i vetmi atushëm. Ose i pasur, ose s'ka nevojë për tjetër, mirë po thot al-ghani është që ai është ai i cili ju ka mjaftu krijesave tina ose pasuria tina, furnizimi tina ju ka mjaftu nevojave të krijesave. Po çka ka nevojë, Allah subhanahu teala i furnizon krijesat tina. Ju mjafton. Po kjo cilësi Allah subhanahu wa taala pra i përfshin nevojat e krijesave. Po pasuria Allah subhanahu wa taala rrezikut tina i përfshin nevojat e krijesave. Kjo mjafton ti me libra e Allah subhanahu wa taala dhe ai tjep. Sheikh Abdulrahman al-Sa'di në librin e tina tefsir thot el-wasi'u sifati wa an'uti wa muta'alliqatiha. Ot el-wasi është ai i cili atributet edhe cilësit e tina dhe çdo gjë që ndërlidhet me këto janë shumë gjera. Pra, se elwasi i bjani i gjerë, kështu me përkëthy gjësisht. Pra, atributet edhe cilësit e Allah subhanahu teala përfshin shumë gjera. Edhe ato vepra të se kuptime që ndërlidhen me atributet edhe cilësit e Allah subhanahu teala, pra, janë shumë gjera, përfshin shumë gjera. Bihajthu la juhsi ahadun thana'an alej. Thot, aq shumë, do thot përfshin gjera sa që nuk ka mundësi dikush me lavdru Allah subhanahu teala, me falendru, me thur hamde, lavde për Allah subhanahu teala, ashtu që shëmëritën Allah. Kur s'ka mundësi. Për arsye se cilësitë e atributet e Allahut janë aq shumë gjëra përfshin sa që ti nuk i mundësi. Edhe nëse tën jetën tënde mundohesh me lavdru Allahun, pra derisa të vdesh, thu lavdata për Allahun, prap nuk i mundësi me lavdru Allahun që shëmëritën. Bel huwa kama athna ala nafsi. Sot Allahu Për kundra zhjë, thotë Allah është ashtu që ka lavdru vetën e tina. Po vetëm Allah mundet me lavdru vetën e tina. Kur
kur s'ka mundësim ja dhon hakun Allah subhanahu taala këtë asbab. Pastaj bjan edhe vë kuptime të tjera. Këtë emri thotë wasi ul azamati was sultani wal mulk. Thotë është ai i cili madhështia e tij në pushtet dhe sultimin e tij është shumë i gjan, shumë i gjerë. Ka përfshi për çdo gjë. Me madhështi, do thonë me pushtetën e sundimit tij ka përfshi çdo gjë në këtë univers. Wasi ul fadli wal ihsan. Gjithashtu thotë mirësia dhe bamirësia e tij është shumë e gjerë, ka përfshi çdo gjë. Adhimul judi wal karam. Andaj bujaria dhe fisnikria Allah subhanahu wa taala është shumë e madhe. Po këto janë pikë kuptime të emrit Allah subhanahu wa taala. Dhe vërtet Allah është vase në këto kuptime që ja kanë dhënë këto dietarët. Pastaj Raghib al-Isfahani në librin e tij al-Mufradat thotë: "Wa qawluhu wasi'a rabbi kulli shay'in 'ilma wasfun lahu." Do në fjalët e Allah subhanahu wa taala kur thotë Zoti im ka përfshirë me dijen e tij çdo gjë, thotë kjo është cilësia e Allahut. Nahu e hata bi kulli shein ilma. Tho që shkarë në ajetin të edhe që Allah thot që me dijen e ti ka përfshi ose ka rëthu çdo gjë. Pra s'ka mundësi diçka mi ik mi pështu dijes të Allah subhanahu wa taala. Wa qawluhu wallahu wasi'un alim. Tho gjithashtu Allah ka thonë për vetën e tina që është wasi, edhe është i gjithdishëm. Wa kana Allahu wasi'an hakim. Edhe Allah ka qenë ose është vazhdimisht wasi edhe hakim i urtit. Fa ibaratun an si'ati kudretihi wa ilmihi wa rahmetihi wa fdalihi. Adhaj, kur thot krejt këto, ajete të regojnë për gjërësin e fuqis të Allah, subhanahu taala, të forcës tina. Pra që fuqia Allah, dija tina, mshira tina dhe mirësit e tina, kam përshri qdo gjë. Pra kjo kuptimi i wasi. Pra, kurse zë gjëgjë, në librin e tina, ishte ka kjo smajla, thot, el wasi u el ghani, el wasi është el ghani. Pra i vetë mjaftushme, apo i pasur, a i që se ka nevojnë për dikon tjetër, yuqalu fulanun yu'ti min sa'atin ay min ghina wajdin. Sot prandaj edhe për njerëz thuhet që filani jep do thot për shkak që ka pasuri të shumtë. Po ka pasuri dhe vazhdimisht jep, do thot nuk nalet. Prandaj thot kjo i takon kjo cilësi i takon Allah subhanahu wa taala në mënyrë më parsorë dhe më të përsosur, që Allah subhanahu wa taala as do thot ka pasuri, do thot as ka rrezik të madh, sot që vazhdimisht jep krijesat e tina. Pra me rizkon e tina i ka përshi që tha kriesët. Cilësit e tërë Allah subhanët talë është el witru. Allah subhanët talë cilësot që është witr. Edhe kjo pohot me së hadithet sakta. Edhe el witr është pi emrave të Allahot. Pa është edhe cilësi, po është edhe emri Allahot. Pra emri Allahot është el witr. Buhurera radiallahu anhu transmiton pran hadithin që transmiton Buhariu dhe Muslimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë lillahi 99 esman. Thot Allah i takojnë 99 emra ose i ka 99 emra. Men hafidhaha dakhala al-janna. Ai që i mëson këto për më anshkom e hin xhenet. Wa inna Allaha witrun yuhibbu al-witr. Thot Allah është tek, pra është witr edhe e don witrin. Pra e don tek. Gjithashtu Ebu Davudi, Tirmidhiu e transmetojnë hadithën e Sheikh Almani në librin e tij Sahihul Jami, thotë që hadithi është hasan pra i mirë, prej Aliut radhiyallahu anhu i cili ka thonë inna Allaha witrun yuhibbu al-witr fa awtiru ya ahli al-Quran. Thotë vërtet Allahu është, pra hadith, kjo është fjalë e pejgamberit, thotë Allahu është witr edhe don witrin, prandaj faljen e witrin o ju pasues të Kuranit, o ju ndjekst, pra që jeni që po pretendoni që e pasoni Kuranin, mos e lani pa e fal witrin. Po namazin e vitrit. Pra arsye se Allah është vitër është tek edhe don vitrin. Khatabi në librin e tij Shanu Dua thot el vitru el fardu. El vitru do thot ai që është një tek. Wa ma'na el vitru wa ma'na el vitri fi sifati llahi jalla wa ala el wahidu alladhi la sharika lah. Sot edhe vitr në cilësitë e Allah subhanahu taala ka kuptimin po është ai i cili është el wahid, shembull më herët. Pra që është një. Ai që nuk ka shok, do skor tak. Wa la nadhira lahu, s'ka dikush që i shëmbëllan atina, që i ngjason ati. El mutafarridu an khalqihi, është ai i cili është veçuar prej krijesave atina. Pa Allah subhanahu wa taala nuk është i përzim me krijesat atina. Çuç besojnë disa prej njerëzve të bidatit që kanë devijuar prej rrugës të ehle sunnit. Allah subhanahu wa taala është i veçuar, është një, nuk u përzim me krijesat atina. El ba'inu minhum bi sifatihi. Allah Allah thotë që ndronë larkë krijesave të tina me cilësit e ti. Pra është larkë, nuk u përzi Allah dhe cilësit e ti, nësion përzi me krijesat.
qëndron larg tyre. Fa huwa subhanahu witrun wa jami'u khalqihi shafr. Tëpër Allah subhanahu wa taala është witër kurse gjitha krijesat e tij janë çift. Khuliqu azwajan, sot ata janë krijuar në çifte. Gjitha krijesat janë krijuar në çifte kurse vetëm Allah subhanahu wa taala është tek. Bayhaqi un libna tin al-intiqafat al-witru huwa al-fard alladhi la sharika lahu wa la nadhira. Pra bjan në shpjegim të njëjtë me Khatabin, thotë witru është ai i cili nuk ka shok as nuk ka dikush që i përngjason, që i shëmbëllon atij. Wa hadhihi sifatun yastahiquha bi dhatihi. Edhe për këtë cilësi Bayhaqi u thotë çu është thënë për al-wahid, që kjo është një cilësi që Allah e meriton, edhe i takon për shkak qenies tina absolute. Shka qenjës tina absolute, Allah subhanahu ta'ala i takon që me konë witr, me konë i vetëm, po me konë unik. Për cilësive të Allah subhanahu ta'ala tjera është el-wajhu, ftyra. Pra është cilësi qenësore Allah subhanahu ta'ala ftyra. Edhe kjo cilësi Allah, pra është cilësi khaberie, është cilësi dhatije, është cilësi qenjës Allah të dhe khaberie, pra cilë pohot me khaber, pra me tekst. Për i Kuranit apo për i Sunit. Edhe kjo është pohu me dyjat, pra edhe me Kuran edhe me Sunat. Në surën Bekara, jetit 272, thotë, wa ma tun fjekune illa be te gha e wajhilla. Çdo gjë që shpenzani për pasuris, do të bëni duke kërku ftyrën e Allahot. Do të me bëhë këto me njetë që me kërku ftyrën e Allahot, subhanatan. Surën Rab, ajetin 22, Allah thot, walladhina sabaru betiga e wajhi rabbihim. Kër i përshkruan cilësit e besimtarët dhe vëtë shumë, thot janë ata cilët kanë bo sabër me qëllim që me kërku ftyrën e Zotit tyre. Po si shpërblim e po ftyrën e Zotit tyre, pra në gjenet. Po kjo kalzon e të regonat vlerën e madhët sabrit. Pra që kjo feja Allah subhanahu wa ta'ala do të durim sabër i madhë në zbatimin e saj, në praktikimin e saj, në deri sa të dorëzojnë e shpirtin. Pra ata që kanë bësabër, me qëllim që me kërku ftyrën e Zotit tyre. Ibn Mesudi, radiallahu anhu, e tregon hadithin, po për pejgamberit sallallahu, se më këtë hadith transmetohen Bukhari dhe Muslim, thot, lemma qasama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-ghanaima yawm Hunain. Thot, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka shënda plaçkën e luftës, në ditën e Hunenit, pra mbetejën e Hunenit, wa kala rajulun, thot një njeri i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shredin i gjithë, pra hadithi është për atë parin e khavarishve, ka thonë, wallahi, inna hadhihi qismatun ma udila fiha, ka pasha Allah, kjo është një ndarje që nuk ka drejtësin të, shtu ka drejtu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se kënda drejt, wa ma urida fiha wajhullah, me këtë ndarje nuk është kanë për qëllim ftyra Allahot. Po se ke bo për hirtë Allahot, se ke bo për Allahon këndalje, i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi nuk e ka mohu, pra e ka pranu që vërtet Allah ka ftyrë. Pasaj, hadithi Ibn Umerit, hadithi i gjatë, pra që transmetohen Bukhari në Muslim për ata tre persona cilët jenë bloku në shpel, pra ka arë një guri madhe, ja ka bloku hyrje në shpelës, njani për tjune ka thonë, Allahome, ose çdo njëri prej tyre, mbas e ka përmend atë veprën me cilën kanë kërkuar tevosul, afrim te Allah subhanahu teala që më çliru, ja u lecua gjendjen cilën janë, ka thonë Allahumma in kuntu fa'altu hadhalika ibtigha'a wajhik. Ka thonë Allah, nëse këtë punë e kum bë me qëllim që më kërku fytyrën tonë, fafarrij an amma nahnu fi. Fafarrij anna ma nahnu fi. Sa të na çliron, na leco këtë gjendjen cilën jemi, këtë gjendje tron. Po çdo një prej tyre ka bërë këtë lutje dhe këtë hadith atë ka transmetuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ina ka treguar këtë hadith. Gjithashtu në Buhari dhe në Muslim transmetohet hadithi Sa'd ibn Abi Waqqasit radhiyallahu anhu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innaka lan tukhallaf fa ta'malu 'amalan tabtaghi bihi wajhullah illa zadta bihi darajatan wa rif'a. Sot çka e bën një punë me cilën e ki për qëllim e kërkon ftyrën e Allahut, pra bën me njët që e kërkon ftyrën e Allahut, thot ti ki mungrit për një shkollë, po ki mungrit për një gradë më lartë. Të Allah subhanahu wa taala. Pra nëse e bën sinqerisht, ta pun për Allahun subhanahu wa taala. Imami i imamave, e që me këtë nof knihet Ibn Huzejme, rahimahullah, Allah më shëroft, librin tina Kitabu Tauhid, pasi që i përmen disa ajete
në cilat përmanë fësyrë Allahu subhanahu wa ta'ala, thotë fa nahnu wa gjemi'u ulemaina min ahli l-Hijazi wa Tuhama wa l-Jemen wa l-Iraki wa l-Shami wa Misr. Thotë ne dhe gjithë djetarë tonë prej banorët Hijazit, Tuhamës, Jemenit, Irakut, Shamit, Misrit, pra Egyptit, thotë dhejtimi jonë është, pra besimi jonë është, anna nuthbitu lillahi ma athbatahu li nefs, ma athbatahu Allahu li nefsi. Thotë që ne pohojnë për Allahun atë që Allah ka pohu për vetën e tina. Në kërru dhalike bi elsinetiha, thot, në këto e pranojna me gjuhë tona. Wa në saddiku dhalike bi kulubina dhe e besojna me zemra tona. Min gajri en në shëbbihe vajhën khalikina bi vajhë ahadin min el makhlukin. Mirë bëllot nuk e njësojna ftyrën e kryusit ton me ftyrën e ndokujt për kryesave. Po në e pehojna, besojna që Allah ka ftyrë dhe këtë djetartë e hele sunetit, pra djetarët e botit islam e kam pranu këta, e kam pohu, edhe kam besu me zemra, mirë po, thot pa e shëmbëlluj, pa e përngjasu me ftyrën e ndokuj për kresa. Azze Rabbuna e njush behel mëkhlukin. Thot Allahu, Zoti jonë është shumë ma madhështorë, se sa mi përngjasu, mi shëmbëlluj kresa. Mirë po, thot, wa gjelle Rabbuna anë me kalit il muatilin. Thot gjithashtu Allahu shumë i madhë, edhe shumë ma i lartësuar se sa thënë një atyre që i muhojnë cilësit Allah s.w.t. Pra Allah është i lartësuar nga jo që ata janë veshën, pra që Allah në këkha këto cilësi, pra ata që i bajnë tatil, që i refuzojnë edhe muhojnë cilësit Allah. Thot Allah është i lartësuar nga kjo shpifje, nga kjo akuz nga Allah s.w.t. që i bajnë këta cilët i muhojnë cilësit Allah. Hafidh ibn Mende, gjithashtu në libre në tina kitabut të hithot, wa min sifati Allahi azza wa jall allati wasafa biha nafsuhu qawluhu kullu shay'in halikun illa wajha. Fa dhe për cilësive të Allahut azza wa jall, me cilat aje ka përshkru vetën e tina, ka cilësu vetën e tina, është janë edhe fjalët e ti që ka thonë ditën e kiametit çdo gjë do të shkatërrohet përveç fytyrës ti. Wa qala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Gjithashtu thot Allahu thot ditën mos i shkatërrohet universi, thot mbet fytyra e Zotit ton dhul jalali wal ikram, plot madhështi edhe nder, dërim, respekt. Edhe pejgamberi sallallahu thotë, vazhdon thotë, "Kanë an-nabiu sallallahu alaihi wasallam yasta'idhu biwajhillahi min an-nari wal-fitan kulliha wa yas'alu bihi." Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me fytyrën e Allahut subhanahu wa ta'ala ka kërkuar mbrojtje prej zjarrit xhehenamit. Edhe prej fitnave të gjitha. Ne dimë që me fytyrën e Allahut subhanahu wa ta'ala kërkohen gjërat që janë më madhështore, më të mëdha. Edhe pejgamberi ka kërkuar mbrojtje me fytyrën e Allahut prej zjarrit xhehenamit dhe prej fitnave, gjitha fitnave, po prej ashtu. Po të ka lut Allahun me fytyrën e tina. E ka lut Allahun me fytyrën e tina. Pastaj përmend disa prej haditheve me zinxhir tina drejt te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që tregojnë edhe që pohojnë këtë cilësi të Allahut. Pastaj thot bayanun akhar yadullu an ala an al ibada yanzuruna ila wajhi rabbihim azza wa jalla. Sot përmes këtyre haditheve bëhet edhe një sqarim tjetër, e që është se robët, pra besimtarët, kanë me shiku fëtyrën e Zotit tyre në gjenet, pra fëtyrën e Allahut azza wa jall. Edhe i pasaj i përmen argumentet për të. Edhe ka o sunë e lësë bëhani në libën e tina lë hujgjë, thot, dhikru idhbati vajhillahi azza wa jallë, alledhi wasafahu bil gjelali wal ikrami wal beqa, fi kaulhi azza wa jallë, wa jabqa vajhu rabbi këtë ul gjelali wal ikrami. Thot, edhe po e sielëm, pra e sielën tem, ose kapitull që thot, ku pohohet se Allahu subhanahu wa taala ka fytyrë. Me cilën thot vet Allahu subhanahu wa taala këtë fytyrën e tina ka cilësu që ka, të thotë, është ka madhështi, ka ikram. Për respekt madhështi, edhe el beqa që do të mbetet për herë, pra Zot vdes, Zot shkatërrohet. Edhe lexon ajetin që e lexon më herët, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dhe do të mbetet, po pa shkatërru, pa vdek. Po fytyra e Zotit ton, i cili është, po do të mbetet përgjithmonë, i cili është plot madhështi dhe nder. Do thotë këto e gjojmë gjitha librat e akides të ehlusunetit, cilët e pohojnë këtë cilësi të Allahut subhanahu wa ta'ala. Të ashtu, për cilësive të Allahut është el wujudu, egzistenca. Mirë po, do thotë për këto kemi folë më lartë, kur kemi marë, do thotë el mawjud, i egzistusi. Kërgjë i marë këtë cilësit Allah subhanët ala, kështu që nuk po përsëritëm të. Cilësit e tërë Allah subhanët ala është el-wadudu.
i dashuri. El wadudu është i dashuri. Allah subhanahu wa taala përshkrua që është el wadud. Pra është ai i cili i don. Po i don robët e tij devotshëm. Edhe ata e duajnë atë. Edhe kjo pohohet me Kur'an fisnik, pra me librin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe el wadud është emër për emrat e Allahut, el wadud. Çka thot Allahu subhanahu wa taala? Surën Hud, ajetën 10, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh. Kërkoni falje prej Zotit juaj, bani istighfar edhe pëndoheni te ai. Inna rabbi rahimun wadud. Fot vërtet Zoti im është Rahim, mëshirëplot edhe wadud, i dashur. Gjithashtu në surën Buruj, e dim gjithë, besoj këtë surë përmendsh, është ajeti 14 ku thot wa huwal ghafurul wadud. Edhe Allah është el ghafur, shumë falësi edhe el wadud, i dashuri. Pandaj, që shohën në lisanul arab, el-widdu el-mawadda, kërë cilësia Allah subhanët ala, thot el-hubbu el-mahabba. Kuptimi sajnë është dashuria, me dasht, të që. O el-wadud el-muhib. El-wadud thot është aji që e dan dikon. El-wadud është aji që e dan dikon. Abul-Qasim e Zajjaji në libën e tina i shtekak e Ismail la, thot el-wadudu fihi kaulan. Për këtë cilësi të Allahot, ose këtë amër të Allahot, kanë orë dy mendime djetare. Ahaduhuma, e para është ennehu fa'ulun bimana fa'il, që vjen kuptimin e veprusit, vjen kuptimin e veprusit, ke kohli ke ghafurun bimana ghafir, pa që shka ardhë ghafur, kuptimin e ka ghafir, pa veprusa, e që fal. Wa kema kalu, rajullun saburun bimana sabir, thë dhe që shkojnë arabt, një njëri është sabur, pra kuptimin është e ka që e durimtar, pa edhe në këtë kuptim, vjen edhe wedud, pa është ta i cili vepran. Wa shakur bimana shakir, thë gjithashtu arab thonë shakur, e qëllimi është, që është falendrus, mirë njohës dikush. Fe jekunu l-wadudu fi sifati Allahi Azza wa Jalla, ala hadhe l-medheb, ennehu ja waddu, ibadahu s-salihina, wa juhibbuhum. Ma da i thot, kuptimi wadud, si pas këti interpretimi djetarve, këti shpjegimi që ka dhonë djetarve, këti emri të Allah subhanahu ta'ala, është, se aj i donë, Jevaddu, pra i donë edhe i dashuron në robët e ti dëvatëshëm. I donë edhe i dashuron në robët e ti që janë të mirë, dëvatëshëm. Walvaddu, walmawaddatu, walmahabbatu fil ma'na sawa. Pra ndaj thot, dashuria, ose me dash, diqka dhe kjo, elwadud, ose elwadda, thot dhe kanë njëti në kuptim gjuhë në robët. Fallahu azza wa jalla wadudun li eulijaihi, wa salihina min ibadihi, wa hua muhibbun lahum. Pra ndaj thot, Allahu azza wa jalla është wadud, pra i don robët e ti, miqët e ti dhe robët e ti devotshëm. Po pi robërve ti, ata që janë devotshëm, që kanë besuar dhe bojnë vepra të mira pi robërve ti, Allah subhanahu taala i don ata. Wal qawlu al-akhar, thot kuptimi tjetër është annahu fa'ulun bima na maf'ul. Thot që vjen kuptimin e kundrindës. Thot kama yuqalu rajulun hayyub ay mahib. Thot pastaj vjen do thot argumente për gjuhës arabe që lejohet edhe në këtë mënyrë me interpretuar, thot fe taqdiruhu, edhe qysh përcaktohet ose qysh kupton kjo emri Allahut sipas këtij interpretimi, thot ennehu azza wa jalla mawdudun, pra që Allah subhanahu taala duhet, Allah subhanahu taala duhet edhe dashurohet, ay yawadduhu ibaduhu wa yuhibbunahu wa huwa wajhani jayyidan. Pra kuptimi është se Allahun e duajnë robët e tij, e dashurojnë, e dojnë robët e ti, thot edhe këto janë dy interpretime të mira, po me se cilën që interpretohet ose shpjegohet kjo emri Allah, është e pranume. Wa qad ta'ti sifatu bil fi'li lillahi azza wa jalla wa li'abdihi. Pra ndaj thot ka mundësi që një cilësi me ardh si vepër Allah, po dhe e robit. Fe yuqalu al-abdu shakurun lillah. Pra ndaj thot që robi është shakur, pra falendërus për Allahun, e falendron Allahun. E jeshkuru ni'metehu, pra qëllimi është thot që e falendron Allahun për mirësit që ja ka dhon, ni'metet që ja ka dhon. Wallahu azza wa jalla shakurun lil 'abd. Shakurun lil 'abd. Sot gjithashtu themi edhe Allah është shakur për robin. Pra falendërues. E jeshkuru lahu 'amalehu, pra e falendron Allahu robin për veprat e tij. Çka kuptimi thot? E kësaj thot e yujazihi 'ala 'amalihi. Pra e shpërblen robin e tij për veprat e tij të mira. والعبد التواب الى الله من ذنبه. Sot cilësitë atë që do thuhet që është edhe vepër Allahut, edhe vepër e robit është tawab.
Po thuhet që i robi është pendohet shumë pi gjënave tina te Zoti, te Allahu. Wallahu tawwabun ali. Thot mirë, pa Allahu është tawwab për robin. Mirë, po që është kuptimi që Allah është tawwab, thot e yaqbalu tawbata hu wa ya'fu anhu. Pra që Allah e pranon pendimin robit ti edhe ja fal atij gjënohen. Ja pranon edhe ja fal gjënohen. Prandaj edhe vëdut, do thot është vjen edhe se vepër e Allahut, pra që i don robët e tij. Po kjo cilësi Allah subhanahu taala që i don Allah robët e tij devotshëm, po edhe në kuptimin tjetër që robët, pra besimtarët e dojnë Allahun. Besimtarët e dojnë Allahun subhanahu taala. Ibn al-Qayyimi në librin e tij At-Tibyan fi Aqsam al-Quran thot al-wadudu al-mutawaddidu ila ibadihi bi ni'amihi alladhi yawaddu man taba ilayhi wa aqbala alayhi. Thot al-wadud është ai cili i don robët e tij, po shpreh dashurinë e tij ndaj robërve të tij përmes mirësive të tij. Po përmes të mirave që ai jep. Po është ai i cili thot e don atë i cili pendohet. Pra ai cili pendohet te Allah subhanahu teala, Allah e don ato. Ai që kthehet thot me pendim. I vjen pishpan, kthehet me pendim te Allah subhanahu teala, Allah e don ato. Wa huwa al-wadud wa aydhan ay al-mahbub. Ma gjithashtu kët al-wadud e ka një kuptim tjetër. E që është el-mahbub, pra që dashurohet dhe që duhet për i robërve. Kale el-Bukhari, fi sahihihi, thot el-Bukhari, u vetë ka thonë e sajinë tina, el-Wadudu el-Habib. El-Wadudu është el-Habib, pra ai që duhet, që duhet dhe dashurohet për i robërve. Wa tahkiku anna l-lafza jadullu ala l-emrejni, ala kaunihi, wadden li eulijahi, wa wadudan lahum. Fanda i thot, e vërteta, në këta është se Allahu subhanahu wa ta'ala, po kjo, këtë termo, po kjo fjallë të regon për këtu dy gjera. Po për faktin që Allah subhanahu ta'ala i don mishët e tina, i don robët e ti dëvat shumë. Më i bë gjithashtu thot edhe ata e dojnë ato. Fa ehadu huma bil wadhi, bil wadhi, wal akharu bil luzumi, fa hua al habibu al muhib, li eulijahi, ju hibbu humu, ju hibbuna. Pra ndaj thot Allahu është edhe habib, pra që duhet, dashurohet për robër e ti, edhe muhib, që i don ata. Ju hibbu humu, ju hibbuna. Thot, a i don ata, edhe ata e dojnë ata. Allah subhanahu taala i don ata, edhe ata e dojnë ata. Gjithashtu këto e sharon edhe Ibn Kutejmi, librin e tina tafsir ghaibul Quran, mirë po ne, po më jaftojnë me kaq, dhe ndërës e të arshme, inshallah, do të vazhdojnë me cilësin el wasle wal qatar, po dy cilësi që vinë, gjithmonë krahas njërë e tjetërës, që Allahu, disa për njëzve, do të jafran, disa për njëzve i lidhë, kurse disa për tjerë i shkput lidhjet me ta. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.